Nuk më bën ndihem mirë. Nuk dua të të shoh ty të rish gati tu për mu, qoftë edhe për lojë. Për çka? Qoftë edhe për lojë, për batut. Mund ta bëje një mashkull, po unë nuk e dua një femër të më rije mua ashtu, gati tu. Po më bën ndihem monster, pa shok. Ju bre. Po shkurta e kam, sinqerisht nuk e kuptoj si mund, se di, nuk e kuptoj, sinqerisht e kam. Më bën të ndihem pak si monster, e kam sinqerisht, nuk dua të më rije një femër gati tu ashtu. Pas asaj. E ti që pi lun rolin avokatit të nkuën në çdo kohë, në çdo çast, në çdo moment, që një muj pa ndërpre. Ty apo të intereson, apo të intereson ty që mu po më pengon ti që po rrin kres, a pi merr parasysh ti kërkesat e mia? Po më bën të ndihem monster. Që, që janë kjo, që ha kjo? Po më bën të ndihem monster. S'di çka është kjo monster? Çka është, Pokemon a çka është? Po më bën të ndihem si evil, e djallëzore diçka. Shi, qa është ajo? Po më bën të ndihem monster. Qa është ajo moj, unë s'pi di. Po fjalën monster e di. Jo, jo, s'e di, unë e sefte pe ndëgjoj Po më pi teje. ndihem si e keqe. Ah, pse si e keqe? Po tani unë jam pak e lodhme, pak e mërzitme edhe nga ajo fjalë, edhe unë vi kaloj edhe ti më rri me qeshme si kur je ushtar im, unë nuk dua asnjë femër të më rrijë ashtu. E unë do t'i marr parasysh kërkesat e tua. O shkurta po më bën ndihem monster. Qa është ajo? Se ti tani më rri me qeshme gati tu, si ushtar. Olba, ma jep plastikin që ta kum jap Po, shpirt? urdhra. Se po më vyn, se po më Ja merr. A, se di, se di ku e kam, për zotin se isha duke... A, ja. Urdhra. A ishte kjo? S'ka gjë, faleminderit aty. Pasha zot po më bën ndihem monster. Se shembull unë tani kaloj nga dhoma e gjumit e lodhme për gjumë, edhe pak i mërzitme Edhe me mu po fjalën më pengon aty. vallajn avokatën kohë që po rrin kres. Ti mbrine Apo qesh apo me mbeti kështu, mue. edhe tani E pse duke Olë mu s'po sikur mbet nuk mue? përfill ty. Pse s'po mbeti mue në ere? Apo të pengoj, apo të qetësoj, po të vi përmas, po kyç në çdo debat, pe ngjytën kohën. Apo mbet mue? O shkurta, Apo po më mbet? bën të ndihem Po apo monster. mbet edhe mue po më lodh në kohën edhe më po ndjena monster Po të ti kohën të më erdhe vjen me përmas. qeshme këtu. Po, edhe atë kajt tash. Ndërsa unë, ti kur je me nerva, unë nuk të rri kështu si Apo ushtar, mbet ty mori mu fjala të bëj loçk, si apo viktimë. mbet mu në ere. Po ti ki shumë bukur loçk. Je Po, shumë shkurta, unike, po më bën ndihem je shumë e monster veçantë. Nga mënyra se si mbrrin me Natën e qeshme mirë. dhe A fjala u shim si drita? ushtar për mu. A Unë u nuk shim dua drita? asnjë femër të mrije mua Po, si a? ushtar. Alo Dheza? Dheza nuk u shima? O shkurta mos më shif ashtu kur e mbyll derën, pasha zot, se më duket sikur po ta mbyll derën në fytyrë. O shkurta mos më shif ashtu kur e mbyll derën, sinqerisht e kam. Çka po të bëj? Po më bën që duket Veç si po të monster, buzëqeshim. sikur po ta mbyll derën. Po ani mbyllë derën, dera është për mu mbyll, s'ka kush të keqe. O shkurta mos më shif ashtu se më duket sikur po ta mbyll derën në fytyrë, pasha Po ani zot, po më sens, bën unë s'pe dal keq kuptoj. monster. Po unë s'pe keq kuptoj, unë sens është. Po unë po e ndjej veten monster tani ndërkohë S'di që as ti qa po është aja rri më shef monster. me qeshme. Qylla e din qa është aja monster, se unë s'pe di vëlloj. Po dhe diçka po thot, po çka ty pe nuk e di. O shkurta mos më rri ashtu, të lutem.